Angel Shkira dhe DJ Dagz janë bërë prindër për herë të parë. Ata janë bërë prindër të një djali të cilin e quajtin Trev. Ky fundit është duke I dhënë shumë dashuri prindërve të tij dhe për këtë ka emocionuar DJ Dagz me postimin e fundit. Djali im që më ke kënaqur shpirtin, ka shkruar ai në fotografin pranë të birit. Ndryshe ai dhe Angel janë njohur gjatë kohës sa ishin në Big Brother Albania VIP 1.